Maturantët e gjimnazit Petronini Luarës në Tiranë kanë organizuar ceremoninë e diplomimit, ku nuk kanë munguar emocionet për mbyllje në një cikli arsimor, i cili për çdo njërin prej tyre do të shënjojë shumë në vitet që do të pasojnë. Drejtoresha e kësaj shkolle Teuta Braçaj në fjalën e saj përshëndetëse tregoi dhe rezultatet e maturantëve, të cilët, siç tha dhe ajo vet, kanë nderuar emrin e shkollës. Matura, kalueshmërinë 100%. Nota mesatare 8.88. Nga 376 maturant, 26 përfundua me mesataren 10.00 të 3 viteve. 28 maturant ka marrë në të 4 provimet notat 10. Dhe 55 maturant mbyllën provimet me notën mesatare mbi 9.5. Në këtë ceremoni diplomimi morën pjesë edhe një pjesë e mirë e brezit të diplomuar 50 vite më parë, të cilët përshëndetën të gjithë maturantët e 2023-shit.